nuk jemi tregtar speca shtuve do madhesh. Ne jemi artista. Ne reflektojmë energji të mëshkës e të shpirtit. Këtu është thelbi, thelbi im. Do t'i bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Sa student për aktrim mbarojnë në Akademinë e Marteve dhe zonja ministre ka informacion në këta 10 student kush është më i talentuari? Përse nga asnjë prej tyre nuk shkon në përethe? Zonja ministre, teatrot në provincë kanë vdekur. Zonja ministre, tunduni se s'jeni në rregull. Teatrot në bashki kanë vdekur, ka që Spiro Duni, kanë qënun, kanë që... Teatrot kanë vdekur, në teatrin e Fierit, unë kam qenë në Shkodër, kam qenë në Fier, kam qenë në Saran, kam qenë në gjithandej. Në teatrin e Fierit merej me elastik uj nga lokali për të larë fytyrën aktorët, zonja ministre. Këto janë gjëma, nuk mund t'i duroj, as juve, as juve. Kanë larë fytyrën me elastiku që vinde nga uj, nga lokali, futej në halën e teatrit dhe unë larë fytyrën. Këtoj, kjo është realiteti, zonja ministre. Jam shumë i qetur, jam shumë i qetur. Jo, kam lëviz shumë mirë unë amplitudën, jam aktorun. Dhe jo të interpretoj, jo të interpretoj. Por të them realitetin. Të them realitetin, jam 20 vjet aktor, jam 120 role, jam ministre. Jam pedagog në Shqipëri, në Maqedoni. Më njeh Maqedonia mua, kur nuk futej këmbë shqiptari atje. Kur policia maqedonse nuk lejon të futej, të jepni mësim shqip. Dhe unë futesha në Maqedoni, zonja ministre, unë të flasë sepse dua Shqiprin, dua teatrin, unë e kam lindur jetën me teatrin. Në që fse do kush është kalimtar dhe ka ardhur të fitoj lek, le të fitoj lek, unë nuk dua të fitoj lek, unë dua të më respektosh si artist. Ky është qëllimi jetës time, dhe asë njerë si kam këthën Spiro Duni, po Spiro, pëse më jef ka që pak lek, le të thot, ky është miku im, revizori nga më të mirë që kemi ne. Në qovë se Spiro Duni më ka thënë mua që unë vi për lek, ja të thotë Spiro Duni. Por ju, zonja ministre, duhet të kuptoni kush është artisti. Ju ti duhet të kuptosh mirë, vlajnë tëndë. Arben Kumbarua është artisti vërtet. Dhe unë pra, jo, nuk kam asë servilizm, se më zvendonit të servilosem. Nuk servilosem, askujt. Unë jam i vërtet, jam original. Letë të thonë qëfar të duhet për mua. Unë e kam ndërtuar jetën 13-14 vjetë që jetim, panën pa baba, dhe nuk pyes vetëm Zotin, kam unë, asnjë tjetër në këtë botë. Dhe kam ndërtuar me thonjë, me gjak jetën time. Pra ndaj, zonja ministre, respektoj një artistët, vlerësoj një artistët, jo të vi të bi ujt nga lokalit laj fityrën artistët. Me thënë ju konfirmoni që kushtet janë shumë të papërshtatshme në teatr, bjen dakord për të? Po pse kush të pengoj ti të më kryosh kushte mua? Për çfarë merr fondet ti? Për çfarë? Për çfarë jeti? Të dashur miq, a mundeni që të dëgjojmë një herë tjetër? Na fal, më fal për toni, se un skam asgjë, e kuptona vaje. Un për 3-4 vjet dal në pension, na merrën i fanellën time, them ta vën gojë atje dhe i. Por jo, zonja ministre. Teatri është shpirti i këtij vendi. Mbrojeni teatrin, zonja ministre. Duajeni teatrin, zonja ministre. Investoni, zonja ministre. Nuk bëhet me por teatri, bëhet me lek. Hidhni lek në teatri. Kaj them unë. Ky është bujara seri ju. Ndash me pranon, ndash mos me pranon. Unë i them hapur dhe me shpirt. Kam peljet artistve që kanë ikur 60 vjetë që ka kjo jetun. Kam peljet e artistve të mëdhenjë, shqiptar. Ju nuk i dini, po i di unë. Ja, i këtë byky, fato sela. Mos më nxini në publik, tha, më qo në varë, tha. Që e thot Fatosela? Aktori më, ja, këto janë, zoje. Dhe ju shqetsoni, pëse shqetsojmë i ne. Për këtë shqetsojmë unë, shqetsojmë për Fatoselen, për Bujar Lakon, për Roland Trebickën, këta që nuk i keni vlerësuar ju, për Skënder Selimin, për Baba Nësaj. Ja, për këta shqetsojmë unë, se që janë ikonat të ardhit. Në base, zonja ministre, më falë, sepse do me thënë jem motre Beni dhe unë të dua për pozicionin edhe për të ashtu, por ti duhet marrë që iniciativa më të guxim shte. Jemi të bashkë, bravo, bravo, të marrë që iniciativa të mbrosh kulturën, sepse është asi vëndit, i kombi, asi, ku shë mbanë më kryeministrin e Brazilit, po pelen e mbanë bëjnë, e gjithë mbanë bëndjit bëda, ja simbole artistë të bëfshaun, ja simbole.